Zjarrfikësit, siç i mësuar t'i njohim ata që na mbrojnë dhe shpëtojnë nga zjarri, duket se janë herojtë e heshtur të çdo situate. Të friksuar se mund të humbasin vendin e punës nëse flasin përpara mikrofonit, ata tregojnë se që nga muaji prill paguhen rreth 10.000 lekë të rinj më pak. Sipas tyre, kësaj kategorie nuk i paguhen më ditët festive dhe orët shtesë që punojnë jashtë orarit të përcaktuar. Punojësit e cilësojnë këtë si një të drejtë të mohuar, ndërsa sqarojnë se kërkesa e tyre për rishikim të kësaj çështje ka rënë në vesh të shurdhë. Orët e të zgjatura dhe ditët festive që duhet të qëndrojnë pranë familjes prej rreth 9 muajsh janë të papaguara për zjarrfikësit, ndërsa ata nuk dinë ku ta kërkojnë të drejtën e tyre.